Majoranca dhe opozita janë shfaqur edhe një herë të ndarë për mbi trajtimin e aktit normativ. Konferenca e kryetarëve ka përfshirë në rendin e ditës për punimet e nesërme të kuvendit edhe aktin normativ të paraqitur nga Këshilli i Ministrave. Argument nga majoranca ka qenë se ky është një detyrim kushtetues dhe jo një marrëveshje mes grupeve parlamentare. Përfaqësuesit e opozitës në këtë mbledhje kanë kërkuar nxjerrjen e tij nga rendi i ditës, çka është pranuar nga përfaqësuesit e majorancës qeverisëse në parlament, pasi sipas tyre tërheqja e këtij akti do të kishte pasoja juridike, ndërkohë që ftoi opozitën ta shikojë këtë akt si çështje teknike. Ne si opozitë kërkuam edhe një herë që akti normativ të tërhiqet nga qeveria, nga zoti Celibashi. Sot na thuhet që nuk paska vlerë as dialogu as gjë tjetër, sepse akti normativ, gjë që dije në fakt, i ka filluar efektet e tij. Të gjithë kuptojmë që akti normativ është një normë juridike e cila e fillon efektet e vet që në momentin kur ajo miratohet. Por nga ana tjetër kjo edhe në pikpamje formale juridike nuk pengon ose nuk eliminon mundësinë për të ulur dhe për diskutuar në lidhje me këtë çështje. Kreu i Parlamentit Ilir Meta ka deklaruar se akti normativ hyn automatikisht në rendin e ditës së Parlamentit dhe kjo nuk kalon përmes vendimarrjes. Konferenca e kryetarëve ka vendosur me konsensus miratimin e kalendarit 3 javor të punimeve të Parlamentit.